O Allah, nëse rrizku im është në qiell, atëherë dërgoje atë. Dhe nëse është në tokë, atëherë nxirre atë. Dhe nëse është larg, atëherë sille afër. Dhe nëse është afër, atëherë bëje të lehtë. Dhe nëse është pak, shtoje atë. Dhe nëse është shumë, atëherë më beko mua në të. O Allah, më jep lajmin e shumëdëshiruar dhe do të falënderoj pa fund në sexhde dhe të qaj nga lumturia.